Mbërrim në Tiranë për një vizitë disaorshë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Në takimin me ministren e mbrojtjes diskutohet situata në vend, pas takimeve me Ramën dhe Metën udhëton drejt Maqedonisë së Veriut. Policia e shtetit ka kaluar në gatishmëri për shkak të protestës së 7 kombëtare që opozita mban sot në Tiranë. Më shumë se 1500 forca do të angazhohen për mbarvajtjen e protestës. Kryeministri Rama vijon fushatën në Lezhë. Mbi 180 banesa janë dëmtuar, nga të cilat 110 janë bërë të pabanueshme nga tërmeti që goditi Korçën të shtunën. Banorët që kanë kaluar natën në çadra kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet për rregullimin e shtëpive. Euro ka vendosur një tjetër nivel duke shënuar një tjetër rënje në raport me lekun. Banka e Shqipërisë dhe ekspertët thonë se dobësimi lidhet me faktor sezonal, siç është edhe rritja e kërkesës për lek në fundin e muajit dhe nisja e sezonit turistik. Në nisje të sezonit turistik mbeten ende të pasgjidhura problemet e sigurisë në plazhin e Durrësit. Nga vëzhgimi i bërë aty, shihet sërish mungesa e kullave të vrojtimit, rojet e sigurisë dhe kabinat e ndërrimit që parashikohen në ligj. 85 të plagosur dhe 2 të zhdukur është bilanci paraprak i një shpërthimi të fuqishëm në një fabrik eksplozivësh në Rusi. Shpërthimi ndodhi në një fabrikë ushtarake në rrethana ende të paqarta, por dyshohet se shkak janë kushtet e dobta të sigurisë. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 15:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Do të flasim në nisje të këtij edicioni për sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, i cili ka mbritur sot në një vizitë disaorshe në Tiranë. Ai mbriti në aeroportin Nën Tereza, ku u prit nga ministrja e mbrojtjes Olta Xhaçka. Në një takim të shkurtër që patën mes tyre, është diskutuar edhe për situatën në vend. Ndalesën e parë e pati në kryeministri, ku u prit nga kryeministri Rama, me të cilin pati një takim dypalësh. Më pas, kreu i NATO-s do të zhvillojë një takim me presidentin e Republikës Ilir Meta. Pas këtij takimi ai do të largohet nga Tirana për të udhëtuar drejt Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë, në këto momente po ndjekim me pamje të drejtë për drejta konferencën për shtyp të sekretarit përgjithshëm të Aleancës Veriatlantike Jens Stoltenberg me kryeministrin Edi Rama. Në këto momente po flet kreu i Aleancës. Ndjekim një pjesë nga kjo konferencë. Me vetë përmbajtje dhe të tregojnë konsensus politik të nevojshëm për të vazhduar në rrugën e tuaj të integrimit euroatlantik dhe për të zgjidhur çdo diferencë që keni përmes dialogu dhe proceseve të vendosura politike. Për shkak se kjo kontribon për një të ardhme më të mirë për popullin e Shqipërisë dhe për të gjithë rajonin. Kështu që, zoti kryeministër, jam shumë i kënaqur që jam këtu. Ju falenderoj edhe një herë për angazhimin e fortë të Shqipërisë ndaj aleancës sonë dhe për angazhimin tuaj personal, për udhëheqjen tuaj të fortë politike në drejtimin e Shqipërisë në rrugën e saj euroatlantike. Muhamet Veliu nga televizioni Top Channel. Pyetja ime është e përbashkët për zotin Stoltenberg dhe kryeministrin Edi Rama. Gjatë muajve të fundit ne kemi parë një valë protestash në Serbi, në Malin e Zi, po ashtu edhe në Shqipëri, ku opozita ka lënë mandatet parlamentare dhe ka refuzuar pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 të Qershorit. Nga informacionet që ju keni, a ka të dhëna të cilat sugjerojnë se në këto protesta ka influencë ruse e cila kërkon një Ballkan të destabilizuar larg standardeve euroatlantike? Faleminderit. Debati politik, mosmarrveshjet politike janë pjesë e demokracisë. Dhe nuk është ndonjë shenjë dobësie, përkundrazi, është një shenjë force. Ajo që nuk është e pranueshme është përdorimi i çdo lloj dhune dhe çdo përpjekje për të minuar institucionet demokratike. Prandaj
Kemi ndjekur drejt për drejt një pjesë të konferencës për shtyp të kreut të NATO-s Jens Stoltenberg në kryeministri bashkë me kryeministrin Edi Rama. Më pas, sipas agjendës, ai do të takohet me presidentin Meta për t'ju drejtuar Maqedonisë së Veriut në vazhdim të vizitës së tij në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë, do të vijojmë me të tjera zhvillime. Kështu policia e shtetit ka kaluar në gatishmëri për protestën e 7 kombëtare që opozita mban sot në Tiranë. Më shumë se 1500 forca policie do të angazhohen për mbarvajtjen e kësaj proteste për të shmangur çdo incident të mundshëm. Pavarësisht se në tubimin e 25 majit organizuar nga opozita nuk u regjistruan raste dhune, në protestën e kësaj të dielën niveli i masave të sigurisë marrë nga autoritetet është mjaft i lartë. Policia e shtetit ka kaluar në gatishmëri për protestën e radhës kombëtare të opozitës, duke angazhuar më shumë se 1500 forca policie. Kryeministria, Parlamenti, Ministria e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë dhe ajo Tiranës do të jenë në mbrojtje të bluve deri në përfundim të protestës. Tubimi pritet të fillojë në orën 19 dhe mësohet se policia ka dhënë leje për 2 orë. Burime nga opozita thanë se protestuesit do të grumbullohen fillimisht përpara kryeministrisë për të vijuar me një marshim drejt parlamentit. Opozita ka kërkuar leje deri në mesnatë. Kërkesat e saj mbeten të njëjta, ajo e krijimi të një qeverie tranzitore pa Ramën kryeministër dhe zhvillimi i zgjedhjeve të parakohshme. Kryeministria dhe institucionet e tjera ku pritet të kalojnë mbështetësit e opozitës janë rrethuar me bariera metalike. Qarkullimi në bulevardin Dëshmorët e Kombit do të bllokohet në orën 17:30, ndërsa rruga pas kryeministrisë është e bllokuar që në mesditë dhe të gjitha mjetet janë hequr nga aty për të shmangur çdo incident të mundshëm. Policia në institucione ka instaluar kamera sigurie me rezolucion të lartë për të bërë të mundur identifikimin e atyre që shkelin ligjin. Oficerë të tjerë të policisë do të jenë të vendosur në taracën e kryeministrisë dhe kryesisë së kuvendit, edhe ata të pajisur me kamera. Por teksa opozita do të protestojë poshtë zyrës së tij, kryeministri Edi Rama do të udhtojë drejt Lezhës. Përmes një komenti në Twitter, Rama zbulon se në orën 18 do të prezantojë kandidatin socialist për kreun e kësaj bashkie, ish deputetin Pjerin Ndreu. Fushata e 30 Qershorit vazhdon me Lezhën, të cilës bashkë me Pjerinin do t'i japim një hovë të ri me rrugën e re turistike Shëngjin Velipoj dhe hapjen e një kapitulli të zhvillimit turistik dhe rural për ta vënë atë dhurat të natyrës në funksion të ekonomisë dhe punësimit, shkruan kështu kryeministri Rama. Do të flasim tani për situatën e vështirë të shkaktuar nga tërmeti në qarkun e Korçës, kështu mbi 180 banesa janë dëmtuar, nga të cilat 110 janë shndërruar në të pabanueshme. Banorët që kanë kaluar natën në çadra kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet. Ka qenë një natë e gjatë dhe e vështirë ajo e së shtunës për banorët e fshatit Floq në Korçë, shtëpitë të cilëve u bën të pabanuara nga tërmeti 5.3 balli orëve të para të mëngjesit. 6:30 ora e mëngjesit, ne ngrihemi se fshatarë, ngrihemi, kishim punë, kur filloi ajo sa ishin veshur mirë, kështu vinte shtëpia u plasarit në me mure i pari. Plotësisht e dëmtuar është shkatrua fare. Jemi shumë të friksuara. Janë mbi 230 banorë që kanë kaluar natën në çadrat e shpërndara nga emergjencat civile dhe forcat e armatosura. Ata rrëfejnë edhe për të afërmit e lënduar. Djalën e kam, ira në muret në kokë, kështu. Ira në supet, po e morën urgjente e shpunë në Korçë, mirë është. Situatën e shohin të vështirë ndaj kërkojnë një ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet për ndërtimin e shtëpive. Shumë të rrezikuar se nuk e dim se ç'do bëhet. Presim tjera nga shteti. Lëkundje më të vogla sismike janë ndier sërish gjatë natës. Shtabi i emergjencave civile raporton se ka evidentuar 184 banesa të dëmtuara, 60% të cilave janë aktualisht të pabanuara. Më të prekura janë fshatrat Floq, Vidov dhe Qavzes. Në Floq është vendosur shërbimi shëndetësor 24 orë, ndërsa për banorët janë shpërndarur ushqim dhe ujë. Deri më tani, raportohet për 8 kabina elektrike të dëmtuara nga tërmetet, teksa 7 prej të cilave janë riparuar. Do të flasim tani për euron që ka shënuar një tjetër rënje në raport me lekun. Banka e Shqipërisë dhe ekspertët ekonomistë thonë se dobësimi i monedhës europiane lidhet me faktorët sezonal, sikundër është rritja e kërkesës për lek në fundin e muajit, por edhe nisja e sezonit turistik.
Gjatë 2 javëve të fundit, leku ka nisur një forcim të konsiderueshëm në tregun e këmbimit valutor vendas, duke zhvlerësuar me rreth 0.7% euron. Aktualisht një euro këmbet me 122.6 lek, por gjatë ditëve të fundit janë dobësuar edhe valutat e tjera, si dollari amerikan dhe poundi britanik. Ekspertët e ekonomisë thonë se luhatjet të kursit në këmbimit të kësaj periudhe i dedikohen më së shumti faktorëve sezonal, siç është nisja e sezonit turistik, ku ka prurje më të mëdha të monedhave të huaja dhe shtim të kërkesas për lek. Gjithmonë periudhën qershor, shtator dhe periudhën dhjetor janar leku forcohet dhe euro dobësohet, sepse edhe sezoni turistik, edhe sezoni vitit të ri e mbushin tregun monetar shqiptar me euro. Banka e Shqipërisë sqaron si gjatë kësaj periudhe nuk ka patur asnjë anomali në tregun e këmbimit valutor dhe forcimi i lekut i dedikohet faktorëve sezonal, hyrja në periudhën e verës dhe konvertimi i shumave që bëjnë bizneset çdo fund muaji. Forcimi i lekut ka ardhur me një volatilitet mesatar dhe mund të jetë nxitur nga vlerësimet e pjesëmarrësve të trekut për fillimin e sezonalitetit favorshëm të lekut në periudhën e verës. Oferta e valutës nga bizneset në periudhën 15 deri 21 maj 2019, sikurse ndodh zakonisht rreth datës 20 të çdo muaji, ka qenë më e lartë se kërkesa për valutë, duke bërë forcimin e lekut dyshim më të shpejtë dhe hezitimin e pjesëmarrësve për të blerë valutë. Ekspertët thonë se tashmë tregu po përballet me një ekuilibër të ri të monedhës europiane, ndikuar sa nga faktorët strukturor të ekonomisë, po aq dhe nga ata informal. Që nga bolluku i eurove në tregun shqiptar, formale dhe informale, duhet ta pranojmë. Me sa duket, po është një kurs këmbimi që nga konjunkturor po kthehet në të paktën i stabilizuar në afat mesëm. Gjatë muajit maj, monedha europiane është dobësuar përballë dollarit edhe në tregjen ndërkombëtare, duke arritur në nivelin më të ulët të 6 muajve të fundit. Projekti i nënkalimit në sheshin Shqiponja në Tiranë synon dhënien fund të kaosit të trafikut në një nga nyjet më të rëndësishme të hyrjes në kryeqytet dhe duke komentuar pikërisht këtë projekt, kryeministri Rama thotë se ai do të jetë më ekologjik dhe më efikas. Situata kaotike në rreth rrotullimin e sheshit Shqiponja nuk do të jetë më kështu si sot. Makinat vinë nga të gjitha drejtimet, duke krijuar radhë trafik, por në shumë raste dhe aksidente. Prej vitesh ky rreth rrotullim është mbi ngarkuar nga fluksi i makinave gjithnjë në rritje, situatë e cila u tentua të zgjidhej nga autoriteti rrugor shqiptar përmes një mbikalimi që përfshinte rehabilitimin e këtij segmenti të unazës së madhe, por tashmë projekti ka ndryshuar, duke e bërë atë më të thjeshtë për të qarkulluar dhe më ekologjik. Video në projektit të ri, i cili do të zhvillojë një nënkalim me 2 kate për të shkarkuar trafikun e kësaj nyje, e ka postuar në faqen e tij në Facebook dhe kryeministri Edi Rama. Nënkalimi do të ketë një thellësi prej 10 metrash në 2 nivele nën tokë. I pari do të jetë vazhdimi i unazës pa ndërprerje në të dyja krahët, ndërsa i dyti do të lidh lëvizjet që vijnë nga autostrada Tiranë-Durrës për të hyrë në unazë nga krahu i Majt. Kursia kryesore do të jetë 3.5 metra e gjerë dhe mjetet do të lëvizin me 80 km/h. E njëjta shpejtësi do të jetë edhe në tunelet nëntokësore. Shpejtësia do të reduktohet në 40 km/h në kthesat e nënkalimeve, por pas një ndalesë. Pika 0 është pjesa ku sot ndodhet rreth rrotullimi, aty do të lëvizin makinat që vijnë nga Tirana në drejtim të Durrësit dhe nga Durrësi në kryeqytet, si dhe nga Tirana në drejtim të dy krahëve të unazës. Tashmë projekti është depozituar në Këshillin Teknik të Autoritetit Rrugor Shqiptar dhe kontributin për ribërjen e tij e kanë dhënë ekspertët urbanistë të Bashkisë së Tiranës. Gjurma në zonën e unazës nuk do të ndryshojë, ndërsa vlera parashikohet të jetë e njëjtë me projektin që kishte mbikalim, por duke patur një qasje më miqësore me natyrën dhe urbanistikën. Në rubrikën Fokus do të trajtojmë sigurinë në plazhin e Durrësit në çeljet sezonit turistik. Nga një vëzhgim i bërë aty shihet sërish mungesa e kullave të vrojtimit, ndërsa aplikimit për roje janë minimale. Edhe pse sezoni veror është zyrtarisht i hapur prej 1 qershorit, elementet e sigurisë në plazhin e Durrësit mbeten ende një sfidë. Ligji detyron çdo subjekt privat të ketë një vrojtues plazhi të licencuar në çdo 80 metra të vijës lineare bregdetare, ndërsa kullat e vrojtimit duhet të jenë në çdo 200-250 metra plazh. Por sa prej tyre zbatohen në Durrës?
Kemi lëvizur për rreth 1 kilometër në plazhin e Durrësit për gjetur këtë kulë të vrojtimit, edhe pse është një nga elementet kryesore të sigurisë mbi të cilat subjektet duhet të plotësojnë në mënyrë që të menaxhojnë një pjesë e hapësirës në plazh. Të tjera kulla që gjejmë janë larg bregut të detit dhe pa shkallë. Në Federatën Shqiptare Vrojtuesit e Plazhit, ndonë se trajnimet për roje bregdetare ka nisur të dielën, numri i aplikimeve është i pamjaftueshëm. Kemi patur rreth 20 të interesuar për fillimin e kursit, të paktën ta mbyllim me 100 vrojtues plazhi që të kompletojmë një pjesë të Durrësit, po komplet normalisht është akoma shumë pak. Rregullat e arta nuk janë të vendosura në hyrjet kryesore të plazhit. Mungojnë dushet e detyrueshme për çdo 100 çadra e po ashtu kabinat e zhveshjes për një kapacitet deri në 50 çadra. Në mungesë të plotësimit të elementeve të sigurisë në Bashkinë e Durrësit vijojnë aplikimet për të marrë me qira një hapësirë të plazhit, ndërsa po kryen edhe inspektimet nëpër subjektet që kanë lidhur kontratë. 50 DJ nga e gjithë bota e mbledhur në plazhin e Ranës së Hedhur në Shëngjin në festivalin e quajtur Unum, kanë qenë shumë të rinj që kanë udhëtuar enkas nga jashtë për të qenë pikërisht pjesë e këtij aktiviteti. Ndjekim. Shëngjini është kthyer në epiqendrën e këtij fillim sezoni veror. Festivali muzikës elektronike Unum ka bërë bashkë të rinj nga Shqipëria dhe e gjithë bota që kanë udhëtuar enkas për qenë tek Rana e Hedhun gjatë këtij festivali. Të rinjtë europian thonë se pas kësaj eksperiencë të bukur do të rikthehen së bashku me miq të tjerë. Është hera e parë që vim në Shqipëri. Në fillim ishim pak skeptik, por po kalojmë një kohë të mrekullueshme këtu në Shëngjin në festival. Festivali i parë i muzikës elektronike po shkon shumë mirë. Ka mbledhur me qindra të rinj. Do të kthehemi sërish vitin tjetër dhe besoj se do të jemi më shumë. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi tha se ky festival duhet kthyer në një traditë. Është një traditë e re që duam ta përhapim me shpejtësi Shqipëri, pasi është një mënyrë e shkëlqyer për të krijuar një atmosferë tjetër në Shqipëri për të ndryshuar imazhin e Shqipërisë për turistët e moshës 3. Festivali i muzikës elektronike Unum do të përmbyllet këtë të diel, ndërkohë që në të kanë performuar rreth 50 DJ me famë botërore. Parkut të madh të liçenit artificial i shtohet edhe një tjetër kënd modern lojrash për fëmijë. Këndi i dytë është ndërtuar në pjesën jugore të këtij parku. Ky nuk do të jetë më i vetmi kënd lojrash në parkun e liçenit artificial, pasi Bashkia e Tiranës ka ndërtuar edhe një tjetër kënd dedikuar fëmijëve brenda kësaj hapësire të gjelbër. Nuk besoj që kishte një mënyrë më të mirë për ta mbyllur këtë 4 vjeçar, si kryetari i Bashkisë Tiranës, se sa duke e mbyllur prapë me një kënd lodrash për fëmijë që është këndi ynë i 44-t. Pra në rreth 44 muaj punë, praktikisht kemi bërë nga një kënd në çdo muaj. Me bindjen se do të ketë një mandat të dytë, ai premton se do të punojë po një lloj. Me zi pres që në 4 vitet e ardhshme ne ta vazhdojmë këtë punë. Kur filluam pastrimin, të gjithë ashtu siç është bërë udhës tonë, mos ma prek liçenin. Se robi që sprek gjë me dorë do të thotë që nuk nxjerr dot çimin nga qulli, nuk rregullon dot krevatin e vet, nuk sistemon dot shpinë. Kështu që në këtë shpinë tonë të madhe, po të ishte mos me prek gjë në dorë, do ishte fyerje. Pikërisht se vën dorë, prekim gjëra me dorë dhe i përmirësojmë, atëre kemi sot një rezultat më të mirë. Krahas këndit për fëmijë në parkun e liçenit ka edhe një kënd force për të rriturit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të zhvendosemi në Kosovë me informacionet tona, atje ku serbët e veriut dhe institucionet qendrore në Prishtinë gjithmonë kanë shprehur gatishmërinë për bashkëpunim, por për analistët kjo bëhet vetëm për konsum ditor politik. Ndjekim Blerta Dalloshi Berishën.
Institucionet lokale në veri dhe ato qendrore flasin për bashkëpunim, por ndodhe kundërta. Serbët thonë se në Prishtinë nuk janë të interesuar, kurse në Prishtinë thonë se veriu i ka syt ka Beogradi. Natyrisht që do të bashkëpunoj me çdo që punon në interes të qytetarëve tanë, qoftë nga Prishtina, Beogradi apo bashkësia ndërkombëtare. Megjithatë kemi disa situata ku ftesat tona për të ndihmuar qytetarët përballen me sulme dhe arrestime brutale. Atëherë shtrohet pyetja çfarë bashkëpunimi është ky? Për bashkëpunim me institucionet lokale në veri është shprehur të jetë edhe kryetari i parlamentit Kadri Veseli. Kam dëshirë në Leposaviq, shkoj, edhe të bashkëbisedoj me kolegët e mi serb, që t'ju tregoj se Republika e Kosovës është shtet edhe i tyre. Por për analistin i merë Mushkolaj, këto janë vetëm deklarata për konsum të brendshëm politik. Sipas Mushkolajt, ata kanë vetëm një bashkëpunim. Bashkëpunimi ilegal, për shkak se edhe kontrabanda, edhe veprime tjera kriminale në veri të vendit bëhen me lejen, me leje të heshtur nga institucionet e Kosovës. Ditë më parë, policia e Kosovës ka arrestuar 19 zyrtar policor të dyshuar për kontrabandim, 11 prej të cilëve ishin serb, 4 shqiptar dhe 4 bosnjak. Por aksioni i policisë kishte hasur në rezistencë të banorëve të Zubin Potokut, ku pati të lënduar si nga policia ashtu dhe nga qytetarët. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Do të kalojmë informacionet tona në Rusi, atje ku shpërthimi i një fabrike eksplozivës shkaktoi 85 të plagosur dhe 2 të zhdukur. Ndjekim pamjet. Momente paniku mes banorëve të Dzerzhinskut në Rusinë perëndimore nga një shpërthim i madh në një fabrikë lëndësh eksplozive. Bilanci 85 të plagosur mes cilëve punëtor të fabrikës dhe banor të pallateve pranë saj, ndërsa 2 persona rezultojnë ende të zhdukur. Shpërthimi ndodhi në një fabrikë ku prodhoheshin lëndë shpërthyese për ushtrinë. Autoritetet thanë se shpërthimi ishte aq i fuqishëm sa rrafshoi krejtësisht fabrikën, ndërsa përhapi edhe një re të madhe tymi të dukshme në distanca prej disa kilometrash. Autoritetet ngritën menjëherë një shtab emergjence dhe angazhuan mbi 300 zjarfikës dhe 50 automjete. Shkaqet e shpërthimit janë të paqarta, por aksidente të tilla dhe përmasave të mëdha, madje me shumë viktima, nuk janë të rralla në Rusi, shkaktuara kryesisht prej shkeljes së rregullave të sigurisë. 5 persona mbetën të plagosur në Venecia nga përplasja e një kroqere turistike me një traget më të vogël. Përplasja ndodhi në një nga molet e qytetit famshëm turistik italian, ndërkohë në këto momente po shihni edhe pamjet e kësaj përplasje, sipas mediave vendase, kroqera pësoi defekt në një nga motorët dhe po shoqëroi për ankorim me një rimorkjator. Rrymat ujore e bën të pamundur që kroqera të ndalej, duke goditur kështu tragetin e ankoruar. Në Muzeun Historik Kombëtar është hapur një ekspozitë e veçantë e artistit nga Kosova, Edicioni. Ndjekim. Të paktën në vendet e rajonit, kosovari Edicioni nuk ka asnjë të ngjashëm në artin që ai zhvillon, skulpturën në përmasa milimetrike. Një gurit vogël me nxjerrë diçka shumë të madhe. Produktin e tij artistik e prezanton për herë të parë në Tiranë në Muzeun Historik Kombëtar. Guri është lënda e tij e vetme mbi të cilin punon. Ndryrja në të i përngjan asaj të një kirurgu. Ja një shembull. Ky guri është agat, vjen nga Evropa. Domethënë guri është 3.2 cm, kjo ngjyra zezë kontrasti si vjen mas. Trashësia e gurit bardhë që shikon këtu është 1.7 mm. Për realizimin e skulpturësave kërkohet saktësi, gëdhënia fshet qindra detaje ju lehtësisht të shqueshme për një sy jo profesionist. Natyrisht që është shumë ndalikuar dhe vjen nga kontinente të ndryshme, duhet të kesh një durim të jashtëzakonshëm që të merresh me një punë tillë. Duhet përdorësh lupë. Ta nuk janë gurë që daltohen. Tu janë ato gjilporat shumë vogla se kanë pluhun diamanti, me ato gryen nga dalë. Ideja për të zhvilluar këtë formë arti vjen. Si janë përdorur me sjetë nga aristokratët. Këto vepra janë në pritje të vizitorit, pasi kjo është edhe dëshira më e madhe e Edicioni, që para çdo vendi tjetër dhe çdo mjedisi tjetër ekspozues, qoftë ai edhe ndër më të njohurit në botë, ta shohë i pari publiku shqiptar. Dhe kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni Lajmesh. Bashkë mirupafshim.